është ajeti i 45 në surën Sad. Thot wadhkur ibadena Ibrahime wa Ishaqa wa Jakub. Thot përkujtoni këtë libër profetin ton Ibrahimin, Ishaqun dhe Jakubin. Kush janë Ibrahimi, Ishaqu dhe Jakubi? Ibrahimi dihet është baba i profetëve, një pejgamber shumë i madh. Ishaku është djali i tij. Jakubi është nipi i tij. Ishaku ishte një nga djemt që u bë profet dhe Ismaili ishte djali tjetër që u bë profet. Nga Ishaku është Jakubi, pastaj Jusufi me radhë ben Israilit, kurse nga Ismaili vjen pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam. Interesant është që thotë përkujtoi pra në këtë Kur'an ibadena robrit ton apo robrit e mi. Fjala ibadena, se Kurani nuk ka kohë me thonë, nuk ka pas Zoti, do të thonë nuk e ka pas fare në agendën e tij inore me e zgjat Kurani me atë që si takon Kurani. Ne folmi e Zotit të shkëmqizë dhe kuptim plot. Ibadena robrit ton, pra njerëzit tan që na u drejtuan neve edhe më drejtuan mua, pra thot i madhi Zot, me adhurim, me besim. Çfarë cilësisë kishin? Pra pse këto dallu nga njerëzit e tjerë? Ose çfarë përmend Zoti për këto që neve t'i ndjekim? Ato edhe pejgamberin ton Muhammedin a.s. Tregon në fillim dy cilësi që i ka pas. Uli l'ejdi o l'absar. Çfarë cilësisë kam pas? Për shembull, gjithë se cilit për nesh, ka të gjuhë diçka për profetin Ibrahim, diçka për profetin Ishaq, diçka për profetin Jakub. Po shumë dobët është të gjuhë. Në qëfar kuptimi që asjerë së shtelu dhe me pa që deri ku ka qenë mençuria, zgjuarësia dhe vizioni dhe dituria kërë njërësit. Zotje përshkrum të në të ajetë të surës sëtë dhe thot, ullu le ilgi o le apsarë. Qëfar thot? Dhe thot ishin Ibrahim, Ishaku dhe Jakubi, njerëzit e fuqisë së madhe së bindjes zaj Zotit dhe njerëzit e vizionit shumë të madhe. Njerëzit e vizionit mençurisë, diturisë shumë të madhe. Që të regon që çdo musliman që nuk është i fuqishëm në bindjen ndaj Zotit gjithësisë, dhe çdo musliman dhe muslimane nuk është në rrugën e diturisë, vizionit, formimit, mençurisë, është larg profetëve të Zotit, është larg Zotit. Drejt, pa e gënjy njëri tjetrin. Ai i cili don të krijoj standard dhe don të plotësoj kriteret që ka vendosur i madhi Zot, ka kriterën e bashkimi Europian. Po si plotësove ato, të mbyllet dera. Tani sëmundjuesi suprem që na krijoi ka kriteret e veta. Profeti Ibrahim, që pati sukses, apo profeti Ishak dhe Jakub, që përmenden në të gjithë librat e shenjtë, në Teurat, në Ungjill, në Zebur, edhe në Kur'an, se ato ishin njerëzit më të drejtë të Zotit gjithësisë dhe shembull për çdo besimtar dhe besimtare, kanë qenë thot ulul ejt të fuqishëm në bindje ndaj Zotit, s'kishte gjë me i thënë mbrapsht. Kur dëgjoni që i madhi Zot ka urdhëruar diçka e zbatonin në vend, kur dëgjoni që i madhi Zot ka ndaluar diçka ndaloheshin në vend. Se e dini që Zoti urdhëron vetëm atë që është e mirë dhe ndalon vetëm atë që është e keqe. Taksative e qartë. Cilësia e dytë në cilën sot goditet muslimani dhe muslimania padrejtësisht, por ne jemi fajtorët kryesor, është wel absar, njerëz do këto ishin thot të profetmi, njerëz me vizion të madh, njerëz me mençuri të madhe, njerëz që e kishin vizionin deri të fitonin xhenetin dhe e kishin përfshirë dhe jetën e kësaj bote. Dituri kishin pafund të dobishme se si kush është i madhi Zot, kush është rruga e drejtë dhe si mund shkoj në progres kjo botë nga ditë në ditë shkoj drejt dritës së madhe të njerëzimit. Fuqia e bindjes ndaj Zotit, pse duhet? Pse është përmend para vizionit dhe kuptimit? Sepse vëlla dhe motër të begatoft i madhi i Zotit, ja them vetes time, ja them vëllezër dhe motra. Qofse nuk i bindemi Zotit, do ngelim peng i vesë. Në qofse njeriu mbetet peng i vesëve dhe epsheve të këqija, nuk ka forcë për të pas as dituri, as vizion, as kuptim, as mençuri, sepse është i kapur peng dhe është i robruar këtë veset e veta. Qofse njeriu në mbërthejnë veset, në qofse epshet e këqija dhe shkatruset sa i bote e kaploj një njëri, nuk ka më forcë për të lexu, nuk ka më forcë për studiu,
Nuk kam më forcë për të dëgjuar ligjërata. Nuk kam më vizion. Vizioni i tij është kur të luaj bigjo sot apo nesër. Dhe mbërthehet dhe futet në robrin e veseve shkatruse. Prandaj ka thon Uli Laid, ka thon njerëzit e fuqisë së madhe për t'u bindë sëmjusit suprem të këtij universi. Wal absar, mbasi ti i bindesh Zotit ndriçohesh, mbasi ti i bindesh Zotit ti stabilizohesh, mbasi ti aty që është bindja ndaj Zotit, është që ti të kesh timonin e jetës tënde dhe ta drejtosh të jetën, jo të drejtoj pasionit ty. E fara e të ledhi të khë dhe ilahehu hewa e fen të të kuna alehi wakila. Tha e ke paru Muhammed, aty që epshin dhe pasionin dhe vesin e keqe ka bërë Zot, aty dhe ti bërësh aty për krahë zëndimës. Inhum illa kel anami, benhum addallu se bila. Ato tashmë janë kanë kalun të kategorin, por shkojnë drejt kategorisë kafshërore, ndoshta dhe më kesi sa kafshërore. Se vesët dhe epshet e këshia të nxjerrin në një kategori që edhe kafshët i kalon se ato më bas të stikët dhe mbjetojnë kurse njëri mund të shkoj dhe më keqë, si mund të shkoj shumë lartë në botën e enqe, edhe t'i kaloj dhe enqe. Pra, gjithë ajo që doni madhi Zotë prej neshe që ne t'kemi timonin e jetës tonë. Jo t'a mori atë shejtani mallkuma, për t'a mori ato vesët e këshia që e shkatrojnë njëri. Gjoja e parë është bindja e fuqishme ndaj sëmbjusit suprem të universit. Kjo vjen me lezim, kjo vjen me studim, kjo vjen me dëgjim ligjëratash, kjo vjen me praktikën islame, kjo vjen me lutje sëmbjusit madh suprem.